Dashi, do të ndjeheni më të çliruar nga stresi i javës. Demi, një takim romantik mund të ndryshojë humorin. Binjakët, puna dhe financat marrin kthesë pozitive. Gaforrja, mos i lini emocionet të ndikojnë tek vendimet personale. Luani, një sukses i vogël ju motivon më shumë. Virgjëresha, do të ndjeheni më energjetik dhe produktiv. Peshorja, dikush mund të kërkojë një rikthim në jetën tuaj. Akrepi, ruani qetësinë në familje dhe shmangni tensionet. Shigjetari, një mundësi e re financiare mund të shfaqet. Bricjapi, përkushtimi juaj në punë vlerësohet. Ujori, një ide e re ju hap horizonte interesante. Peshqit, mbrëmja favorizon romancën dhe qetësinë shpirtërore.